kom nolë në mëdhuru, nojnë që 5 euro, 10 euro, pije një kafe hatri që ti plisi. Se për bon ven punës, nuk e ki venin e punës, këtu nuk bëhet plisin këtë ven, edhe se ka hik. O vlo për që të plisë, se ka hik. Kur kur blerë, që qëta shtë apshe që kje ku që është rek, mu të unë o flat. Plisin e bojë që një 5-6 vjetë, plisi është këshaj këmbë shqiptor, para flamurit është plisi. Ta ne vjen flamurit. Tradita shqiptore të është këtë shef me plisë borë, një shqip, njërë me plisë borë, dhije që është shqiptore. Që so ku të e mbojnë plisë? Plisë në bojë që një 5-6 vjetë. Që 5-6 vjetë? Që ku, so ku je punëtori kësaj kompanije? Që 37 vjetë. 37 vjetë. Për shumë më njerë, dhe zakonisht ku të shuhin me plisë, që ka të fojnë? Shumë më përshëndetin, kanë nderimet moja, thujnë halat kupë që pëbon, edhe pëponën vend që s'bohet me bojë plisin të pëbon. Pro, do me thonë, prej kujna e ke trashëgu këtë plesë? Prisin e këmë trashëgu pej prendve, të mi baba më ka bojtë se ka hikor, babë gjësh e krejtë e kanë bojtë. A të pengën këtu në orar të punës? Po jo, së më pengën, shumë me dëshire bojtë, së më pengën, më kanë thonë shumë halat këfë që pëbonë, më kom nolë në më dhuru, nojnë që 5 euro, 10 euro, pije një kafe hatri që ti plisi. Pro, do me thonë plisi e me një aspekt ty edhe për të jebë dhurat, për shkak? Po, plisi me dhurat. Normal, u më nërojnë popë dhe më nërojnë qytetarë të ujnë halat këfë që pëpon plisin vështë që je shqiptarë, po di është që je këmbit të ujnë. A ka pos në e herë për shambull kërje para gjupu ose dishka pëse pëpon? Po, ka pos, pëse pëpon ven punës, nuk e ki venin e punës, këtu nuk bëhet plisin këtë ven, unë i kom thonë në sumu, sumë pengan. Kërje pranu më sporin në venin e punës, a e kam ditë që kime bojt edhe plisin? Ja, kërë më pranu në komunizme edhe atere, Shuvesh dhe plesh që ka gudu me bojtë se rinijet ka gudu me bojtë se kanë hongër dhe jakë. Po këllik të punës për shambullës? Po, më kanë thonë, edhe këllik të punës, mëse bojtë se së banë, banë, dukësh po, dukësh ja, gjysh këthash menë e në vetë. Dhe më thonë, po për shejpat a ju ka pengu në isen? Jo, ka thonë, banë me bojtë, banë mëse bojtë, ti din punë dhe të ua. So e po vlerën plisja? Ky s'paguha tas me gjakat me kërgjë. Ka ndirë holku dhe gjak për t'i plesë. Se ko, unë e di i rostin që policish sërb e ka rej. Njerën i ka thonë që të plisin tukë, se ka qit e ka rej pëse specjet plisin tukë me shkinë. Edhe se ka hikë. O vlo për që të plesë e se ka hikë. Pro do me thonë në mund nuk është se po e vlerësun sa dohet, si shoqëri. Jo, nuk jem të vlerësu o sa dohet, nuk jem të vlerësu. Dukë është që adil më lertën shumë, po dukë është që adil heqë. Thojnë kur gjusë është. A plisi është shumë para flamurit këmëtorë. Rinia, a menon që kanë kur të vinë moshtë juve në kanë me bojtë plisin? Valoj, jo, shumë pak. Shumë pak kanë me bojtë, se tashtë nuk ja ditë kur kur vlerën, që që tashtë ja pëshë që kjo ku që është rekë, mu të unë o flatë, se kjo është plisi leshtë, nuk e të rëpërton në zhegun me hinë krye, se e mbrunë. Ma mire me bojtë një si plisi, se qaj shuku që e kua qato, se kjo është shumë i fladitëshëm edhe shumë manë klimen musmëtor zhek. Te na është vështë që ke loj i plisave. Në Shqipni jenë 3 loj plisave. Jenë plis si 4 orë, të rumëllak me 5 naftë, edhe jenë me një tufë naftë. Ata i bojnë në jaona njëna tjetër, në i bojnë atjerë. A ke shumë plisa në shpeqo i ndranë kështë të vazhdimeshtë? Pu, kom 3. Këto e bojtë për punë, tjetër në kom atë borë që i dalë për qefë, dukun një gjami, një dukun i kom tjetërin qështë. Pra, të me thona, e kanë mojtë dhe gjenerota të tjera? Po, po, bove, babgjyshe, katragjyshe, kret i kom me plisa, mi gjallorë të kret, me plisa e në shku. A e kishe këshilu dhe gjollin tanë me mbojtë? E kisha këshilu, po. Po, së qefi njerit, o kjo është, qështë me thonë simbolisa e femnes, me do është mbëlluhet, me do është mbëlluhet, kjo është si. Gjollja e kom arak? E bon, po. E bon edhe gjollin? Me bojt, kështu veç kur rriju në të shpija i ko qefe qëtë ka erë në ku, në kryje. Pro të me thonë, jam ilon të rëshëgjini janë gjollin? Si alon, po, me dëshirë. Që i kështë e bon gjeneratat të reja, e kina i kështë? Po i kështë a thonë, kush ka dëshirë me bojt, ma mire me bojt një plisë, me bojt një kapos tjetër, për shemëll me qëtë si ka qëkjeta që i thujnë e qëtu. Ma mire me bojt plisin, e din, ndashko në Amerikë, ndashko në Gjermani, ndashko në Frontë, e ki plisin e di që është shqiptor që ki njëri. Edhe kur kur shpengon që e bon. Penderit shumë da, ca? Plisi është, shaj simbolin, poq, se njëllë poq, plisi i bordë, njëllë veç poq.